Ka ullur si parin e 19 festivalit teatror i kukullave Zinzi Filo, i cili u mbajt në qytetin e Pogradecit për 4 ditë me trupa nga Shqipëria, Maqedonia e Veriut e Kosova. Nënkretari e Bashkisë Nentela Gusho falenderoi trupat pjesëmarrëse për përkushtimin e tyre për sjell art për publikun e vogël. Mbrëmjen e djeshme, festivali kulmoi me shfaqjen Smurfët dhe Gargamela, e sjell nga trupa e teatrit kombëtar të kukullave Tiranë. Sipas regjisorit Nelson Mulla, kjo shfaqje ishte interaktive, pasi personazhet komunikojnë me fëmijët. Në rolin e Gargamelës, Elidona Lika tregon për dinamizmin e personazhit, të cilin luan dhe marrëdhënien që ai krijon me fëmijët. Unë falenderoj organizatorët, falenderoj trupat pjesëmarrëse, të cilët janë gjithmonë prezente në qytetin tonë, po i lodhish ka një mesazh për prindrit, të cilët janë sot, në këto pranë fëmijëve, të japim shumë dashuri, shumë vëmendje, sepse me prezencën e prindërve fëmijët ndihen më të sigurt. Një shfaqje apo një film shumë i njohur, ku fëmijët e njohin dhe sot e takuan nga afër Gargamelën, sepse ata kanë më shumë qejf, sepse është edhe personazhi negativ, ju vajti më afër, ju vajti me fëmijët, se kjo shfaqje është dhe me kukull, dhe personazhi kryesor është veshur siç jam unë tani, që nuk është kukull, por është si Gargamela. Është një shfaqje që mirëpritet edhe nga prindërit edhe nga fëmijët. Janë në gjithë kohës protagonistë edhe fëmijët, sepse Gargamela bashkëvepron me fëmijët për të gjetur ose jo Smurfët. Dhe kjo është diçka, po themi vetë fëmijët bëhen në një ndahen në tifozllike. Dikush bën për tifozllik për Smurfët, dikush bën për Gargamela, ndahen po themi pak në këtë drejtim. Gjithsesi shfaqja ka mesazhe edukuese, siç janë po themi që çdo njeri po themi në rrethana të ndryshme shfaq ato cilësitë e veçanta, pra secili nga ne mund të jetë edhe pak i friksuar, por në disa raste ai mund të bëhet më trimi nga të gjithë dhe të shpëtojë të gjithë shoqërinë. Zinzi Filo tashmë është kthyer në një traditë në qytetin Bregligjenor, i cili zhvillohet çdo vit për sjellë risi të reja me trupat e ndryshme pjesëmarrëse, ku qindra fëmijë mbushën për disa ditë sallën ku u zhvillua ky event i rëndësishëm.